Edhe ka shku, e ka godit, njënin person kom edhe tjetrin dorë, nuk ka element dashjes vrasjen të dativ. I njëti plumb, po me I njëti i plumb. Dërkas, sa i përket provave, se ju po kërkani edhe Ridvani, ja boni pyetje avokatit. Ja boni pyetje, po, ja boni pyetje për forenzik. Është shumë herët forenzika me mbledh ato prova. Ka më marrë kamerat, ka më bërë ekspertiza sa prej dhe janë gjinë, plak, qysh janë dhonë, qëfar forme ka depërtu plumin trup njeriu të shtepër e rëndësishme. Edhe këto bohen vesh një fazë më vanshme. Kjo është vesh fazë atë preliminarë. Ok, ta apim debatin. Se ka, vetëm pak, ka dhe Ridvani, ka dhe edhe Blerimi, edhe Halili, e ne nuk kemi shumë, vetëm pak, vetëm kap. Cilat janë dyshimet që ju i ngreni lidhur me këtë situatë? Pse ndërlidhni politikën dhe amendoni që gjykimi po i bëhet Zotit Azem Kurtaj nga Facebooku e nga reagimet e përvazhdueshme. Shumë nuk kush me gjyku ma në demokraci nga Facebooku kërkan. Në Kosovë? Sepse jo në... Të lutem, a mund me më lomë me fyri fjalli. Po, ti vetë jem pjesë ati... Atë jep ja balte fjallin të Ridvani. Po, se Matoshi, edhe ti Matoshi i ndërhyn tjerve. Problemi është që në një vend demokratik me institucionet qarta, me kontrol qartë civil, nuk mund të dënohet kërkush të paraqykohet dhe dënohet nga turmat. Kjo është leqë. Duhet me pri drejtsin, është dëmonë procedura para prake, shkëdel njërin gjykata është ajo që e verifikon këtu pandemat që i pëthuën këtu konstruksionet ka bon, s'ka bon. Problemi është që është fest, duhet me respektu festat e njerëzve. Kusë në diroj partitin? Falë, jonë qytetarët e Republikës e Kosovës. Falë, Rita, lutëm Ridvan. Jonë qytetarët e Republikës Kosovës dhe një pjestari forëtës që cikurisë duhet me rezatu. Edhe etikisht, edhe profesionalisht, mbrojtje. Se për para gjikon se s'ka rezatu? Ridvan, a mui me kry brebun një fjali? Urdra, Matosh. Po para gjikon, kom drejt me ndër ju. Jo s'ki drejt, kusht a ka do ma drejt? Me shpif? Edhe demokracia që me përmën. Jo, mëre, s'o kjo demokraci me shpif. Me konstruktu sane. E kush me konstruktu? Problemi që ndon në faktin se, në një vend thuhet që nona e ti e këti viktimes, e ka ndru deklaratën, një ka dhoni të rritë telegrafin, një portal sërë, dhe nërku e ka ndru. Ajo nuk ka qenë okulare, është e domonë si dëshmi nuk vlenë. Avokati e dinë këtë sakë, shumë mirë, se ajo ka honë kam një, më kanë thonë, kjo nuk okulare dëshmije, në një, në ndë. Zoti avokat Naimi, thëtë, e ka thonë deklaratë publike, ditën e parë, kër ka ndohë, thëtë, është sërmu me mjetët të fërta, sante, thëtë, nuk ka gjurëm dhunës, asë vetur, asë këta dy bashkëvëtarë. Qa do me honë kjo? Se po kryo një opinion para gjukate, para prokurëris, para policis, para jetuesis, po kryo një opinion me stigmatizu dy fmi. Se edhe i tjeti është 20 vjeqarë, për afersisht është fmi. Kemë fmi, e dim sa rezonojnë fmi të 20 vjeqë. Po me dojë 30-20 vjetë, dhe kemi të bojmë me një fmi i cili, është i mbërëtën me kretë konventat, është për fmin, Ridvan, nëse se këtë ditë, ligjim i bërëtën e fmis, përcakton edhe, në më honë, ndëritje të shkollës e përgjërësisë edhe të shmërisë. E të gjëmë në Berisha tali, urdhëm Berisha. Empati, në shmërije, për nërta me fmi, to kemi të bëjmë me një rast konkret. E që shmija kanë shulmu njërës? Po, prejtë ma, mos i jep dimenzion e më Përpeqo... E, mësë përpeqo me këthy 2004, shkinë masin që ke bërë, lutëm. Përpeqo me qenë objektiv. Mësë dinë me genju me këthy 2004, shkinë. Kusë të genju? Ti ke genju në 2004, shkinë. Qa ka patur dorë... Në masin e 2004, shkinë. Në masin e 2004, kërë me djumë i t'ju e kanë genju një Kosovë. Dhe? Unë e kom genju? Dhe ju e dini që kanë dorë. Dhe ju me ndoni që edhe në racion i tjilë po Politika është obligush me aktin sui generis, aktin përgjësi me denu. Kërkus mund me thonë, mirë ja ka bon. Sa është mare. Shteti, ju se kuptoni që ka shteti, Ridvan. Shteti ka përgjësi politike në atëpër. Sepse situata është shumë politike. Duhet ta dëgjëm Ridvanit. Dëgjëm së pari, policia në vendën në gjarës,
shumë pak metra nga vendin gjarës ka dalë me dy urvanis. Ata e qartësua me avokatin, pëse thoni se gjykimi po i bëhet nga Facebooku edhe nga përfaqësuesit institucional jo nga drejtësia? Një ditë përpara i bëhet gjykimi, në habitatin kulturor që jetojmë na, që rrethohet me sharje, fyre, linqim, edhe ku vetë Batoshi ka qenë pjesë e qitjes e këti narrativi, unë përse po... Batoshi përse një që e rapo gjikimin... Po për tema tjera, jo për këta. Po për këta, po flasim të ne, po për këta. Thjek, së t'ka gazon Batoshi. Së t'ka gazon Batoshi. Së t'ka gazon Batoshi. Jo, së t'ka gazon njerët për tema tjera, Facebook? Nuk t'ka kam përgjë gjithë ka jetu full për i të vanë pash besit. Jo, po flasim për rastit ndërkëmtarë, me zëra ndërkëmtarë, me politikanë tonë, me të gjithë, gjyqiu, bëhë ati. Po shfar duhet të bëjnë ndërkëmtarët vendorët përfaqësuesit institucional, kur sheh ose kur e raporton një rast institucioni, policia e Kosovës, se ka futur, është futur në mesin e... Policia e Kosovës, prokuroria, ende pa i mbledh provat materiale nga tereni, të plota, krejt, ne kolektivisht turma ja bërë i gjyqin publik zotit Kurtaj. Pa i ditë provat. Pa e di, tënde, pa e di qëfar ka ndodhur. Me gjithë një shmerin e rasit të fëmijës 11 vjeqarë, të 21 vjeqarit. Ne gjithu, ne, shoqëria, thuaj se kolektivisht, ja bëri gjyqin Kurtajt. Gjykata kishte të gatshme disponimin. Një egzeti kishte. Kush ka përfaqësuesin institucional? Që s'pe përmenë ajo shkurtia ju qënë? Kush ka përfaqësuesin institucional? Me pa prova. Kush ka përfaqësuesin institucional? Shikone dokumentin e prokurorisë dhe aty është gjeni... Po qëfar deklarata po referohesh, Berisha? Kanë kërku... Dhenim, Gjelat Sveca ka kërku, lezone qëndrimin e tijre ka, në Facebook ka kërku dhenim. Amo, jo, pa drejtësi. Denim. Kjo është dërhyrje pasë në drejtësi. është dërhyrje turmës në drejtësi, edhe turmës institucionale. Ku se, ku e pas ke lezurit, Vante? Që ka fa Gjelat? Ja, unë po tentoj në këto momente. Ku me lezurit, zëtëni? Gjelat Sveca ka kërku denimin. Linqim. Denimin e di. Ku më rëzëtëni ka kërku? Ku? Jo, jo. Ministri i punë dhe ministri i mbrojtës. Të gjelonja. Pa jada e po volë për menë shpipi. Mune po volë për menë. Jo, për s'klasë për menë. Po s'ka, zëtëni, nuk ka. Ka gjelat sveshta. Ani, po ty. Ministri i punë ka kërku denim. Mirë tash, ja ti. Edhe kam bë garë. Ku është po shpa. Amo, jo, pa dojqi. Ka lyp denim me dojqi. Meritor. E që për drejtësia politika që Jo, jo, s'ka ndërhyrje. Dërhyrja drejtësi është me thirë prokurorit ose me thirë gjykosën me honë, po nja qështu. Ose me manipulu prova. Së s'pi denojnë... Dokumentin e prokuroris dhe shesh shpërputhjet plot për breda paragrafve të ti, shesh shpërputhjet plot në mënyrën se si e ka artikulu arsyen e masës sigurizatës të shtëmjak. Berisha, ju konsiderojnë se Kurtajt për ishkelen drejtat e njerët në këtë situatë. Absolutisht, Kurtaj është viktim. Viktim e është një loj kurbani e zhvillimeve të njëshme sigurisë në veri që ndodhen, edhe drojës që të njëta zhvillime mund të përsëriten dhe në Shqërps dhe efektit domino në komunat... Dhe drojës e 2004-tës që e përmendi Matoshi. Jo, s'ka lidhe me 2004-tën. Jo, po 2004-tës skenareve të njëta që... Jo, absolutisht, s'ka lidhe me një plan që e ka mirë të ndërtumë Serbia për të ashtrirë modelin e veriu dhe në pjesë tjera të Kosovës, ku sërbet janë mirë të integruar. Gashi kërkoj ndërhyrje ndaj Berishës... Jo, kurbani zhvillime e njëshme politikët sigurisht në veri. Kurtaj, ishtë po pretendon në Berisha? Jo, nuk besoj që është viktim, sepse Kurtaj ka pas revolje, s'kam pas ata protestus. Si bashkë vendas të mi, qytetarët sërb... Po, zoti, nuk po flasë për provat, asë po flasë për juridikun. Në që se fletë për pjesën ligjore, krejt teknike, në ata shtuna mund dërthur, këto me metë dhe të ditë. Shkurt me i ra, duhet me hi pak në edhe në elementin kulturor. Në që se do në nëzirë... Se shka ka ndër lidhe elementin kulturor? Ka një, është një element shumë i veç.